Keni lajmëruar ju kompaninë që ka ndodhur kjo zhytje? Patjetër, unë jam zbatoj projektin. Në fazën ndërtimore të gjitha objektet zhyten. Edhe KMT-ja ka bërë një gabim. Ku? Ka ardhur në objekt, ka matur objekte dhe i ka matur ku i ka dash shefi atij. Unë kam monitorimet të objektit. Mund të kërkonte llogaritë nga ne. Si ka kërkuar? Po nuk i ka kërkuar pra. Nuk është 28 cm apo them, është 18 cm. Sipas nën kontraktorit, institucionet i kanë bërë matit në ajër. Edhe inxhinieri konstruktor, Dimitër Papa, nuk u duki kënaqur nga takimi me ne. Madje u tregua shumë më jashpër. Po daç filmoj, daç mos e filmo. Po mirë, Daç të zgjidhet, të lutem. Po jo më do mësosh ti mua se si kam, unë shpëtarja. Ne kemi ardhur. Të lutem, jo ta bëj që në fillim. Nuk më intereson fare, jeni piranjat, jeni kush jeni, vini nga vini. Sidoqoftë, pas kësaj përplasje të parë, më në fund arritëm të merremi vesh. Disi. Uljet janë 18 cm. Jo 28? Jo Njëri? 28, absolutisht. Okej. Dhe ulja maksimale me minimale varion diku tek, pra ulja diferenciale varion diku te 5 cm. E kuptoj, domethënë kundërshtoni versionin zyrtar të IKMT-s, institucionit shtetëror. Të bëj një pyetje unë? Që IKMT-ja të gjej se sa është ulur, a duhet të ketë matjen 0? Por objekti ishte i pa ulur. Nuk i ka marrë nga ju? Si e ka bërë në ajra IKMT-ja këtë gjë? Atë e din ata. Pikërisht. Dhe e kanë sqaruar mjaft mirë. Sepse, sipas Institutit të Ndërtimit, për të monitoruar uljen vertikale të objektit, janë vendosur pika fikse të referencës në strukturë dhe terren dhe më pas janë krahasuar rezultatet me kuotat 0 sipas projektit. Pra, këto kuota, që sipas nën kontraktorit dhe konstruktorit, nuk janë marrë parasysh. Gjithashtu, në shkresë thuhet se është kryer studimi gjeologo-inxhinierik dhe oponenca nga instituti është dhënë për fazën e zbatimit të projektit dhe nga vlerësimi i saj rezulton se projekti ka plotësuar kushtet teknike të projektimit. Deri këtu, çdo gjë pas ka qenë okay me projektin, por çfarë ndodhi më pas që gjëja u kthye përmbys? Këtë na e sqaroi inxhinier Dimitri pas plot gjysmë ore debati të panevojshëm. Problemi te kompania është që objektet tona A02, A04 kanë patur vetëm një kapull në tokë. Ndërkohë që kur u bë themeli i objekteve tona, u hapën gropa në të majt, në të djathtë, nga përpara dhe nga mbrapa. Gropa më të thella se sa gropa e objektit tonë. Nga këto gropa është hequr ujë, është hequr rërë sepse duhet të punohej. Kjo ka shkaktuar sufozion. Është larguar materiali nga themeli im dhe ka shkuar te gropat që ishin më të ulta. Kjo ka shkaktuar një ulje më të madhe se sa ulja e parashikuar me projekt. Sa ishte parashikuar? Ka qenë 5 deri në 10 cm. Dhe ka vajtur 18. Pra, faji është e mënyra se si është zbatuar projekti dhe ndërhyrje teknike të kërkuara nga kompania Durrës Marina. Përveç kësaj, të gjitha gropat fqinje kanë patur pilota si ato tonat, pilota çakulli me vibrim. Me çakull duheshin të pilota? Pilotat janë dashur me beton, por neve na ka detyruar vetë kompania, kanë ardhur ekspert nga Dubai dhe na kanë thënë do të hiqni pilotat e betonit dhe do bëni pilota çakulli. Për të minimizuar kostot, për të parë, për të minimizuar kostot. Dhe ata me që kishin eksperiencë e tyre në Dubai me pilota çakulli dhe në terrenet e ngjashme thanë jo do bëni pilota çakulli. Ne nuk mund ta dinim vijshmërinë e punimeve, se kur të hapej gropa majtas, u hap gropa djathtas, u hap gropa nga mbrapa, u hap ishina nga përpara, të gjitha këto ishin më poshtë. Dhe objekti ynë ishte në pjedestal. Plasaritjet që kanë ndodhur te tullat kanë ardhur nga vibrimet gjatë nguljes së pilotave në objektet fqinje, dhe unë i kam me video të dokumentuara. Objekti është lëkundur dhe është tundur i gjithi. Ato janë mini tërmete. Kanë sjellë ca plasje. Si kështam dhe unë, gjithandej ja ka dhe këtu pallati plasi që procesi i shpejt i ndërtimit dhe mënyra e ndërtimit, kur gropa jonë rrethua me gropa të tjera, shkaktoi një ulje pak më të madhe. Ky zotri, që sot e pranon publikisht problematikën, pavarësisht se mundohet ta minimizoj, nuk është një emër i panjohur për drejtësinë. Ai është arrestuar në vitin 2021 kur mbante detyrën e ekspertit të IKMT-s, pasi akuzohej se kishte ndërhyrë për të manipuluar një akt ekspertize me qëllim përfitimi financiar nga granti i rindërtimit. Prandaj dhe e ka aq të thjeshtë shprehet se IKMT ka gënjur, por le të kthehemi te thelbi i skandalit. Në mes të cilit janë qytetarët e Blerësit, ata që presin të mosojnë nëse pallatet ku kanë investuar janë realisht të sigurta. Por edhe taksapaguesit, të gjithë ne, sepse autoriteti portual Durrës është institucioni shtetëror që zotron 33% të kapitalit të Durrës Marina nëpërmjet shoqërisë Albanian Seaports Development Company. Sot e li u shpikalove, si e. Unë jam Matilda. Tani e kuptova. Okej, jam Matilda, gazetare nga Piranja. Doja të flisja me ju si drejtues